Nëse ka tifoz që i japin bukurinë Superligës, të parat janë ata të lushnjës. Të njohur me emrin delegatët, ata janë grupimi që më shumë i mbush shkallët e stadiumeve. Jo vetëm në Roza Haxhiu, por edhe jashtë tij. Kryetari i Shoqatës, juristi Erjon Sina, jep disa shifra. Delegatët deri tani shënojnë rreth 600 antarë. Pjesëmarrja në stadium, në ndeshjet jashtë është rreth 200 deri në 300, 500, varet nga vendi i transfertës. Ndërsa ndeshjet brenda stadiumi, siç e keni parë, jemi dhe një tifozërit më të zjarta nga 5000 deri në 8000 vet. Tifozët myzeqar njihen edhe për sjelljen pozitive. Të bëjmë një kulturë, jo të bëjmë dalliqe sende gjëra të forta shumë. Vemi kulturor, bëjmë, organizojmë, kanë, këndojmë. Edhe bëjmë gjëra shumë që i kanë zilip shumë çdo tifozëri tjetër. Në radhë është ndeshja në Kukës, ku tifozët nuk do të mungojnë. Ne ndjejmë futbollin, ne jemi sportdashës, ne nuk jemi të dhunshëm në stadium, edhe duam të shojmë futboll. Kukësi është një rival shumë i fort, është transferta më e vështirë që kemi jashtë, shpresojnë të marrin pikë. Skuadra përgatitet për Kukësin dhe trajneri Artan Bano fillimisht flet për ndeshjen. Është një fazë shumë e vështirë për gjitha skuadrat, duke pasur parasysh edhe specifikën se gatë skuadrat dalin nga kategori. Skuadrën ne kemi gatit kompletuar dhe stol kemi për ndeshjen me Kukësin dhe shpresojmë që të kapim në rezultat pozitiv. Veç sa ju nuk mund të mos flas edhe për ata që mbushin stadiumet. Në transfert kemi pasur edhe shumë publik edhe nga Lushnja. Besoj që edhe në Kukës të ketë ta mbështesin ekipin e tyre. E kemi futbollistën e 12. E ardhur vitin e kaluar nga kategoria e parë, Lushnja synon të paktën mbietesën Super League, duke pasur mira tifozë në stadium. Skuadra do ta ketë më të lehtë.